Berisha gjitinatin e ka me e shëba për nëngratën, jo me ramën e me gonigol, shkruan Jakin Marena. As kusht të mos mendoj se Sali Berisha po shqetësohet për rezultatin e opozitës në zgjedhjet për pushtetin vendor që zhvillohen më 14 maj. Kjo është e sigurt, pasi e di se nuk fiton dot për ballit i Ramës. Kjo shihet qartë tek sjellja politike e tij vetëm 3 muaj para zgjedhjeve, ku jo vetëm ka ignoruar të gjithë zërat që vijnë nga baza e PD-s për bashkimin e partisë dhe daljen me një kandidat të vetëm përballë kandidatëve të OPS-s, por edhe sepse ende nuk ka bërë asnjë përçapje për të hyrë në kontakte me grupin e Ali Beajt, të paktën që të evitojnë çështjen e vulës dhe logos së partisë e të bëhen bashkë për të regjistruar si partitë e tjera për 14 majin. Berisha si e lëviz gishtin në këtë drejtim, me sa duket lut Zotin që KQZ të mos regjistrojë asnjë prej grupimeve në PD për 14 majin, në mënyrë që të jetë justifikuar për bojkotin e radhës së zgjedhjeve vendore nga ana e të gjitha grupimeve të PD-s. Është alibi e mirë për Berishën për të justifikuar bojkotin, ku pjesëmarrja në zgjedhjet vendore për poshumbjes nuk sillte asgjë tjetër. Berisha me këtë rast shmangë edhe presionin e brendshëm e të jashtëm që mund ta akuzojnë se po vepron një lloj si Basha në 2019-ën, kur nuk mori pjesë në zgjedhjet e 30 qershorit për pushtetin vendor. Megjithëse vendimin ai e mori pas urdhrit nga hija e vet Berishës prapa perdes, ja lë faturën KQZ-s, Ali Beajt e kuptohet edhe Edi Ramës. Këtë qëllimi po i shërben dhe në të gjitha deklaratat publike, 3 herë në ditë madje, teksa godet kryeministrin Edi Rama me akuzat se përderisa arrin të blejë zyrtarin e lartë të FBI Charles McGonigal, ai këta votuesit shqiptar i ka buket djath, i blen kollaj. Ndaj deklaron ditë pas dite se nuk hyn në zgjedhje me Ramën kryeministër, duke bërë thirrje për ta përmbysur. Ka vënë një bast, gjithnjë vë baste për gjëra të tilla Berisha, por që nuk e ka fituar asnjëherë, se më 11 shkurt, protesta e opozitës do ta fshijë qeverinë e Ramës. Kërkon masivitet Berisha për treguar forcë dhe numra përballë kundërshtarëve politik, por edhe përballë ndërkombëtarëve, për të krijuar iden se ai është violinë e parë e opozitës. Është edhe një forcë politike që ka vota, por që sipas tij, PQZ, Ali Beaj dhe Rama e lënë jashtë garës duke mos e regjistruar për shkak të problemeve me vulën ose formula tjetër e gatshme justifikuese, votat i blen Rama. Por duke parë gjithë linjën politike të Berishës të ndjekur që në momentin kur doli në dritë një hetimi kopësitur dhe që pret gjykimin, nga ish zyrtari të lartë të FBI amerikane, por që nuk përmend as kryeministrin dhe as qeverinë shqiptare, ajo që vëmre është se akuzat ndaj Ramës shërbejnë thjesht si një pikë orientuese për Berishën për të kolaudhuar artilerinë e tij të rënd me goditjen për interesa politike brenda vendit dhe konsum politik vendor. Tabela e vërtetë e qitjes së Sali Berishës me këtë sak të ngritur kundër zyrtarit të FBI dhe kryeministrit të Shqipërisë, që pas kanë tradhtuar të dy kombin amerikan, ai po përpiqet që të vërë në vend nderin e SBA-s, të cënuar nga Rama dhe McGonigal, janë vetë institucionet më të larta të qeverisë amerikane dhe vetë SBA që firmosin sipas tij, pa arsye tim, çfarë ti vëm para. Berisha jo pa qëllim, në daljet e tij të shpeshta para publikut, ngatron kohët, ngjarjet, objektin e hetimit në SBA për këtë çështje, duke sjell rrotull dhe për të ndalur tek halli i tij personal, shpallja non grata familjarisht nga SBA për korrupsion madhor, minim të demokracisë dhe shantazhim e shkatrim të drejtësisë shqiptare. Jo pa qëllim Berisha komgul se fillimi i hetimit të lobimit të PD-s me para ruse në SBA ka filluar me informacionet e dhëna nga qeveria e Edi Ramës, ton se hetimi kishte filluar dhe lobuesi Nick Muzin për shkeljet e ligjit amerikan për këtë lobim për PD-n është dënuar me burg. Pavarësisht se Rama deklaroi me zë dhe figurë se nuk ka dhënë asnjë informacion, pasi nuk kishte dhe nëse do të kishte do t'ia kishte dhënë me të dyja duart FBI-s, madje edhe pa ja kërkuar, por duke gjetur vetë institucionin ku duheshin dërguar këto informacione. Bëj fjalë për gjysmë milioni dollar të dhëna PD-s nga Rusia për rrëzimin e qeverisë legjitime shqiptare dhe destabilizuar Shqipërinë dhe të rajonin. Të fakte ka fiksuar edhe CIA amerikane në raportin e saj më të fundit, ecën me plan Rusia, kishte planifikuar që atëherë pushtimin e Ukrainës dhe një konflikt në Ballkan i voliste shumë përballë perëndimit. Por Berisha sulmon Ramën duke thënë se ka dhënë jo vetëm dokumente zyrtare për lobimin rus të PD-s në SBA, por ka dhënë edhe raporte zyrtare për korrupsionin e qeverisë 8 vjeçare të vet Berishës, duke ndikuar fort me zyrtarin e lartë të FBI-s, si dhe lobistin George Soros, që dash ta shpall atë familjarisht non grata në SBA. Pra Berisha e sjell dhe e sjell tër luftën politike për interesin e tij personal, dhe aty ku më shumë i dhëmb dhëmbi, vendimi i dashje sanksionoi atë familjarisht. Ndaj gjithë goditjen e tij, Berisha e ka përqendruar ndaj qeverisë amerikane, duke i akuzuar se kanë marrë përbazë informacionet e Ramës, fuqinë e zyrtarit të lartë të FBI dhe lobimin e Sorosit për ta shpallur atë ish kryeministrin e vendit dhe tani krijon e grupimit më të madh brenda PD, rithemelimit, një person non grata. E ka deklaruar të premten dhe këtë të hënë një qendrim të tillë është në të gjitha agjencitë e lajmeve, pra ka akuzuar vetë SBA-n se e shpalli non grata pa fakte dhe përpasoj është përpjekur me qëllim për shkatruar PD-n dhe opozitën shqiptare. E Berisha po tërhiq zvarre dhe vetë opozitën pas këtij fiksimi. Pikërisht këtu tenton Berisha që të krijojë iden tek shqiptarët
se shpallja e tij non grata ka qenë një konspiracion i qeverisë së SBA, Shqipërisë dhe Sorosit me qëllimin e vetëm për të goditur atë personalisht, shkatruar opozitën dhe për të lënë në pushtet Edi Ramën. Ndaj Berisha bën sikur nuk kupton, teksa akuzon ambasadorin aktual amerikane në Tiranë Yuri Kim si pikën e lidhjes në Tiranë dhe zyrtarin amerikan që i ka bërë gjëmën atij dhe paketë dhe opozitës shqiptare, thonse për periudhën që bën fjalë Berisha, viti 2017-2018, rezulton se ajo nuk ka lidhje me Yuri Kim. Pasi ajo nuk ishte ardhur ende në Shqipëri si ambasadore, por Berisha si duhet lidhja për interesin e tij personal. Shqiptarët nuk janë budallënë që të mos e kuptojnë se një armik i Trump, si George Soros, nuk mund të ndikonte aspak në administratën amerikane të republikanëve për të shpallur Berishën persona non grata. E themi këtë sepse procedura për shpalljen e Berishës non grata dhe kopësitja e dosjes ndaj tij është bërë tërësisht gjatë presidencës së Trump. Sekretari i Shtetit Blinken i administratës së Biden vetëm sa udhë firmën në këtë dosje të mbyllur dhe e bëri zyrtare me gjithë motivacionin e sankcionimit. Edhe vet Berisha, prandaj me qëllim gatron kohët, faktet, ngjarjet, duke u vërtitur në kohë e hapësirë, vetëm e vetëm që dal tek shpallja e tij non grata dhe atribuar këtë vendim, sipas tij të padrejtë dhe asfiksues për opozitën, zyrtarit e lartë të FBI, Edi Ramës kuptohet, Sorosit. Duke përfshirë edhe ambasadorin amerikan Kim, e cila s'kishte ardhur ende në Tiranë atë kohë, qëllimi i vetëm i Berishës në tërë këtë histori të sajuar konspirative, është ai të dalë para shqiptarëve me alibin se ka patur një komplot ndërkombëtar kundër tij. Skenar të tillë të Berishës kundër partnerëve tan nuk i kam funksionuar asnjëherë, pasi edhe në 1997, një komplot sipas tij mes opozitës komuniste, Athinës e Washingtonit për të rrëzuar qeverinë e PD-s nga pushteti. Kjo teori konspirative nuk funksionoi. Berisha iku nga pushteti me votë në atë kohë, qëndroi 8 vite në opozitë dhe tani është për mbi 10 vite po në opozitë. Kështu që Berisha për hir të së vërtetës, betejën e tij nuk e ka me Ramën, por me SBA-t për interesin e tij personal, pasi e shpalli non grata. Ramën ka kohë që e ka armik në dispozicion dhe i ka gati deklaratat kundër tij. Madje e çon edhe në ishullin misterios po të doj, për ta vënë përballë FBI-s që e pyet dhe i kërkon që tregoj shokët se ku i çon demokratët inati i Berishës me SBA-n për non gratën dhe betejë e tij personale me partnerin ton të madh, dihet, do vijojnë të qëndrojnë sërish në opozitë, por se sa do të vazhdojë kjo situatë, është në dorë të demokratëve, të cilët duhet zgjidhin dilemën, të presin vendimin e të plot fuqishmit për të shpëtuar apo të gjejnë një lider të ri përbashkues. Kjo është çështja. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.